Miqë dhe ndjekës të radios në gjallëja, përshëndetje. Jemi sërisht me teologun e kishës sonë Zoti Dimitër Qosja për të folur mbi ungjillin e të djeles së 5 të Matheut. Në këtë pasazh ungjillor të kësaj dite të djel, neve mësojmë dhe lexojmë mbi ngjarjen që Zoti ynë Jezu Krisht shëron dy të demonizuar. Komunikimi që këta dy të demonizuar bëjnë me Zotin dhe e pranojnë atë si bir i Davidit dhe gjithashtu i kërkojnë atij që të çlirohen prej njeriu dhe të largohen dhe të shkojnë në një vend tjetër, mbi këto të gjitha do të na flasë më tepër Zoti Dimitër Qosja. Zoti Dimitër, cili është kuptimi i një personi i cili quhet i demonizuar? Atëherë, siç thatë edhe juve në këtë të diel, ne lexojmë një pasazh ungjillor nga Ungjilli sipas Mateut, në të cilën na referohet për një ngjarje shërimi, një ngjarje çudie apo mrekullie, ku Zoti shëron dy njerëz të demonizuar. Duke kaluar nga ato anë, ai u përball me këta dy njerëz, të cilët, siç na thuhet shkurtimisht në këtë pasazh të shkurtër ungjillor, jetonin në varre, ishin të egër, pra agresiv, dhe çdo njeri e kishte të vështirë të kalonte të përballej me këta dy njerëz, duke jetuar pra në varre, të zhveshur. Pra na tregon për një ngjarje vërtet dramatike ku Krishti përballet pra me këta dy njerëz. Ndër nga ana tjetër, gjithë fshati apo gjithë njerëzit asaj zone nuk merrnin guximin të kalonin pikërisht sepse këta kishin krijuar një frikë dhe një tmerr përballë pra njerëzve. Pra kjo është historia që na referon ungjilli i kësaj të diele. Për të kuptuar se çfarë do të thotë një njeri i demonizuar, neve mund të kuptojmë pasojat që shohim në rastin konkret. Pra njerëz të cilët jetojnë të vetmuar, të izoluar, njerëz të cilët jetojnë me një akrizivitet dhe të egër, siç pra na përshkruan ungjilli, njerëz të cilët jetojnë të zhveshur, nuk kanë komunikim me njerëzit e tjerë. Janë pra, si thuash, gjithë rrezatimi i tyre është një rrezatim shkatërrues me një energji negative. Pra të gjitha këto janë pasojë e njeriu apo të njerëzve të demonizuar. Pra i referohen aspekteve sociale të jashtme, se si njeriu duket në pjesën e jashtme, po në pjesën e brendshme, çfarë vuan një i demonizuar? Çfarë heq të themi? Atëherë, pikërisht ne nisemi nga këto pasojat e jashtme se çfarë ndodh me njerëzit e demonizuar, të cilët janë vërtet siç tha ju antisocial, antishoqëror. Së brendshmi patjetër që kjo është një vuajtje akoma më e madhe dhe sigurisht nuk mund të përshkruhet gjithë vuajtja e tyre e brendshme, por nisur edhe nga disa aspekte, ne mund të kuptojmë këtë gjë sepse kemi shumë raste të tjera të shërimesh të demonizuarish që do të përmenden në ungji të ndryshëm apo dhe në momente të ndryshme dhe madje konkretisht kjo pjesë ungjillore që dëgjojmë sot do ta dëgjojmë përsëri në periudhën e vjeshtës por të shkëputur nga një ungjillor tjetër, nga ungjillori Luka, dhe atje na jep akoma më shumë disa aspekte të kësaj të brendësisë së njerëzit, se çfarë ndodh me njeriu të demonizuar. Ai i cili është i demonizuar, nga ana brendshme jeton pa identitet. Ka humbur identitetin, është përbërë dhe qenia njerëzore. Pra nuk ka më fuqinë për të njohur veten, nuk njeh dhe është i papërgjeshëm dhe i pandërgjeshëm për veprimet e tij, për veten e tij, kush ai është në të vërtetë. Dhe imagjino, jo vetëm që ndodh kjo me veten, por dhe me gjithë ata që e rrethojnë. Pra do kemi të bëjmë me vërtet me një vuajtje e cila ka pasoja si në brendësinë e njerëzit, në vetë qenien e njerëzit, ashtu edhe nga aspekti i jashtëm dhe të gjithë ata që rrethojnë. Pra, në thelb, njeri i demonizuar do të thotë një njeri i cili vuan, një njeri i cili ka humbur kontaktet me Zotin dhe me njerëzit që rrethojnë, një njeri i cili është në një energji shkatëruese gjithmonë e më tepër, i pa identitet dhe përjedhoj edhe pa dinjitet. Interesante është këtë pasazhi ku personat që janë të demonizuar komunikojnë me Jesuin. Çfarë është ky komunikim? Pra duke e shpallur atë dhe duke thënë Jesu, biri Davidit, mos na ngacmo, na lër, ose pak më poshtë që i thonë dhe gjithashtu na lejo që të shkojmë tek tufa e derave. Atëherë për mësimdhënien tonë dhe doktrinën e krishterë, demonët
janë krijesa sigurisht të Perëndis, por që kanë rënë nga në këtë komunikim me Perëndin dhe janë ata që ranë të parët në historinë e krijimit të gjithë krijesës, asaj që themi krijesës logjike, dhe përjedhoi ata janë në një armiqësi jo vetëm përballë Perëndis, por edhe ndaj krijesës më të dashur të Perëndis që është njeriu. Pavarësisht kësaj një historie tragjike, ata përsëri njohin Perëndin, njohin fuqinë e Perëndis. Dhe është interesant atë që mësojmë nga Ungjilli, që sapo kalon Jezu Krishti, ata e njohin dhe madje i drejtohen pikërisht çfarë ka midis teje o biri Perëndis edhe nesh, për të treguar që sigurisht që ka një diferencë të madhe midis demonëve, pra djallit nga njëra anë dhe Perëndis nga ana tjetër. E megjithatë, ata e njohin fuqinë e Perëndis. E njohin fuqinë që e ti i cili shëron edhe që i largon nga njeriu. Dhe duke kuptuar pikërisht këtë, vazhdojnë në këtë komunikim me Zotin duke thënë, na lejo të paktën mos na mundo, e din që do të mundohen në mundimin e përjetshëm, por mos na mundo tani që po përballemi me Zotin. Dhe pikërisht na lejo që të hyjmë tek tufa e derave. Dhe sigurisht Krishti i thot, shkoni. Dhe tek shkojnë dhe më njëherë atje duke qenë qenje pra të tilla shkatëruese, hidhen bashkë pra me derat dhe mbyten në liqen. Kjo është historia që na përshkruan pra Ungjilli. Ajo që ka në thelb gjithë kjo histori, për na treguar nga njëra anë që ata e njohin fuqinë e Perëndis, e njohin energjinë shpëtuese dhe shëruese të Perëndis, por nga ana tjetër nuk mundet dot që ata të reflektojnë, sepse është marrë gjykimi për fuqi demoniake dhe për djallin sipas mësimdhënies së kishës. Oh. Atë që do të mësojmë ne si krishterë është dhe të marrim guximin pikërisht që vetëm tek Perëndia ekziston fuqia e cila shpëton dhe shëron. Duke u larguar çdo lloj fuqie të errët demoniake, pavarësisht se sot jetojmë në një botë e cila i duket e huaj ose duket e pa logjikshme gjithë kjo historia ungjillore me njerëz të demonizuar, i duken si thoshte anakronike. Megjithatë, kisha predikon vazhdimisht dhe është gjithmonë aktuale. Dhe nëse ne do shohim gjithë realitetin e dhimbshëm të historisë njerëzore, ku njeriu i sotshëm nuk ka paqe, jo vetëm përballë Perëndis, por edhe me njëri tjetrin, duke pasur njerëz që gjithmonë e më tepër janë të izoluar, gjithmonë e më tepër shohim një agresivitet të shoqërisë, me një lloj posedimi impulsiv negativ përballë realitetit shoqëror, apo dhe blasfemues ndaj Zotit, apo duke mbajtur dhe larg Zotin nga prania e tyre dhe prania e shoqërisë, ne kuptojmë që sa një realitet i dhimbshëm është dhe i vërtet nga ana tjetër që kjo shoqëri vuan nga prezenca demoniake dhe fuqitë e errta që zotërojnë këtë botë, ashtu siç thotë dhe Krishti që është sundimtari i kësaj bote. Dhe nga ana tjetër, ne mësojmë këtë gjë, që sa po përballet me Krishtin, me Zotin, fuqitë demoniake pushojnë së qenuri të jenë ata të fuqishëm, madje bëhen të tillë që kërkojnë të largohen nga prezenca e Zotit, sepse nuk e durojnë këtë fuqi dashuruese dhe shëruese që ekziston tek Zoti. Dhe prandaj ne këtë kuptojmë përballë pra këtij mesazhi të rëndësishëm gjendemi në këtë ungjill dhe kisha që e referon gjatë kësaj të diele. Zoti Dimitër, dua t'ju bëj një pyetje të fundit. Si vepron kisha me këta njerëz të cilët fatkeqësisht janë në sundimin apo vuajnë nga këto fuqi të errta? Dhe gjithashtu si do të ruaj ata njerëz të cilët jetojnë në botë dhe pa dashur mund të themi mund të jenë pranë ose mund të bien në ndikimin e këtyre forcave? Kisha vazhdon të jetë e pranishme në botë me mësimet e Jezu Krishtit, duke ndjekur pikërisht mësimin e Krishtit, atë trashëgimi që na la vetë Zoti, duke pasur parasysh gjithë jetën e tij, një jetë në shërbim të njerëzit, duke qenë ai i pranishëm vazhdimisht në çdo moment dhe në kudo që shkonte, shëronte, nxirrte demon, shëronte njerëz nga sëmundje dhe lëngata të ndryshme, të njëjtën porosi ju dha nxënësve të tij, pra në një farë mënyrë ka dhënë kishës
Misioni i kishës në botë është një mision shërues, është një mision të shpalli fjallën e mirë, është një mision që të kryej veprën shpëtimtare në përmjet mistereve të Krishtit. Vetëm duke jetuar në praninë e Zotit me misteret e kishës, ne mundet që të shmangemi çdo frymë demoniake, për të jetuar një shoqëri si pas Zotit në shoqëri dashurie, mirësie, duke reflektuar hirin shërues të Zotit. Për këtë jemi thirrur. Këtë mision kisha vazhdimisht e ka ruajtur, e ka zhvilluar, e ka kultivuar dhe fton çdo njeri. Vetëm duke qenë në praninë e Zotit, ne kemi sigurinë dhe garancinë për të qenë larg fuqive demoniake, të cilat shpërbëjnë qenien njerëzore, ekzistencën njerëzore, duke e çuar në një shkatërrim apo në një mohim të vetë ekzistencës së identitetit njerëzor, ashtu siç Zoti e krijoi njeriu. Prandaj edhe kjo pjesë ungjillore që vjen është pikërisht për të ndërgjegjësuar më shumë çdo njeri që është i pranishëm në kishë, për të kërkuar praninë e Zotit, jo vetëm brenda vetes tij si individ, por edhe brenda familjes dhe brenda shoqërisë. Prania e Zotit është gjithmonë shpëtuese dhe shëruese. Prandaj dhe mesazhi i sotëm është pikërisht që duke dëgjuar këtë histori, këtë ngjarje që na sjell Krishti, të mos bëhemi si ajo shoqëri e cila sapo pa këto veprimet çfarë realisht ndodhën, kërkuan largimin e prezencës së Zotit. Çfarë do të thotë kjo? Ata preferuan materien dhe u hidhëruan për shkatërimin e kujt, e një veprimi të palishëm, sepse mbarështimi i derave për popullin i cili besonte tek Zoti ishte një veprimi palishëm. Shpeshherë fatkeqësisht, edhe ne në kohën e sotme preferojmë që të jetojmë në një paligjësi apo me veprime të palishme, dhe në vend të saj, në vend pra që të kërkojmë bekimin e Zotit, praninë e Tij, ne reflektojmë apo ne sillemi si ata njerëz që kërkojnë largimin e Zotit. Sigurisht Zoti pranon lirinë tonë, por është fatkeqësi për ato shoqëri dhe për ata njerëz të cilët kërkojnë që të jetojnë pa prezencën e Zotit. Ata njerëz në thelb nuk tregohen mirënjohës ndaj Zotit. Dhe kjo është një çështje tjetër, një mesazh që na vjen nga pjesa e ungjillit. Në vend që të ishin mirënjohës, sepse kemi të bëjmë me shërimin e njerëzve që kishin krijuar një terrorizim, themi, për shoqërinë, që askush nuk kalonte atje, dhe sapo pan këtë shërimin e njerëzve, në vend që të tregohen mirënjohës ndaj Zotit, dhe të pranojnë pranimin e Zotit dhe gjithë frymës hirit të Tij, ata kërkojnë që Zoti të largohet. Kjo është një realitet i hidhur, shpeshherë ndodh me ne, ka ndodhur në atë periudhë, por vazhdimisht kisha sjell këtë mesazh për të parë realisht nëse duam të jetojmë me praninë e Zotit që sjell paqen, që sjell shpëtimin, shërimin e njeriu si individ, e njeriu brenda familjes si shoqëri apo si kom, dhe nga ana tjetër mohimin apo të kërkuarit largimin e Zotit nga prania e vet shpirtit njerëzor dhe vet shoqërisë njerëzore. Zoti Dimitër, ju falenderoj dhe ju uroj një të diel të bekuar. Faleminderit, të gëzuar dhe një të diel të mbar për të gjithë anë mban.